Po. Prandaj, le të fillojmë të qeshim me dy policët. Ndjekin. E, për shëf, mërë në vëshë, dhe në sjelin një tjetër kolegë për patronusat. E pëshë? Shnet! Jo, jo, thash, e pëshë? Pëshë i duraqenë një kolegë, qa? Jam i te për tun, apo je i mangë ti? Për ndorështa jam i hollun e shumë i trash ti? Ndorështa ta fusë ngrusht unë edhe bin tok ti? Ndo shta s'ka nevoj se rri, hajmë mut në jërë. A, bea. Po si të zgjidhim këtë burtën, si të zgjidhim? E thjesht më fare, morim Sajmir Tahirin telefon në pysim. Se, zhë, ku të gjithë numërin Sajmir Tahirin? Nuk e ke morveshti, e ka vonë numërin e vetë në dispozicion, a i për gjithë dhe morim neve për halë, për korrupcion, për gjitha, që do lojt popli? O? Po me? Mi me, me. Nuk e kam telefonin, se kam qënë lavaz. E vëse... Ja, i rash? Se kështu tha dhe në kod Berisha që... Da lunë tha Berisha, vëdhëm kërdojt pa shuku. Këpë shirin. Ome, kape. Mës në flik. I rash me? I re, fri. Hajve bëja bëqe. Alo. A pash, a pash! Që i ka i me, vërti. I'm in love with the coco. Po merë, po merë, po merë, po merë. Mëllë, mëllë, mëllë. Ja, mëllë. Politik! Alo! Alo, po? Përshyre, do në minisë, unë jam Kod Prakushi. Po, Kod, në diku që, po më thuj. Po, pse do në asilë një atë kolegun të jetër? Qa, nuk me afton një policë gjysë? E para nuk keni një gjysë, po dy. Dhe dyta, tre e shumë mirë së dy. Lëm goja, e, se ne të dy jemi adash bashk. Jo, jo, nuk jemi adash, se unë e kam saj mirë, ti e ke fatë mirë. Po, mirë në thrasën të dyve! Jo, pra, asë mirë nuk më thrasën, po nëjse. Kolë, ke një tjetër? Po, kisha... Alo. Numri që... Alo. Numri që thirët është i zën. Ju lutem, merrni pas shtetorës. Përshëndetje, çuna, përshëndetje. Unë jam efektivi rrugores, Blerta. Ishe efektivi? Edhe unë jam infektivi i fënëqës. Po jo, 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 efektivi, jo infektivi, efektivi. Gëzon, që mështë. Ti se kejtë, se gëzon, mon. Mirë, mirë, aferë. Në kërën në djeqë, që gishë me emocionë, se pojë me ministrin. Unë jam Kolla, shef Kolla, ose shishë mjovin gjithë, shefi më i mirë për kërëjtë. Këpëtonë Berta. Po Blerta, më Blerta, Blerta në ka e mringonca, se unë jam shumë i vëmëndshëm pas detajeve. A e diti që ne kemi shumë gjonat për bashkëta me njënit tjetërin? Si për shëmbull? Si për shëmbull, kur ti e unë ka rrike e gjatë që mirin kom. Po jo më të njotë njo, po thoja, ne të dy kemi lesht e kramë. E, ku shë di që qilimi bëjmë bashkë ne të dy? O mi, se më duhet me boj per dhe gjeshke aneksi, do... Kur ti heqës më thuj, Berta, ti, Berta, falë, ti do të bësh qilim me këte, apo do të bësh tapet me mu? Qko, tapet bëj ti se unë ka mardur të bëj punën ti me këto. Më shëf, për ti e martum, harrove? Ja, martum, po si jam invalidun. E për, e se kanë falë. Qënë ka dhe nga korë që brelalke. Për mi, për mi, beqarët fërst. A, e, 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 përboj. Po të shne që ike nga qëllë i verë dhe këtu ojë. Qëtë?
Ke u capti Miri? Kam dy me dy emra, Miri 99, Miri 69. E kam dhe, unë kam dhe Viper dhe Tango. Jo, Tango do kërcesh pak më vonë ti, Shef Kola. Miri, shiko, ti ke bërë këto bisedat këtu me kolegen të ndë. Shikoj pak, të lutëm, shikoj. Jo, ma kam vjetë këtë numri, nuk e kam në atë numri fare. I sigur tje, ke denuncuar? Ku ta denuncojmi, ku ka shtetu? Jo, e diti që për këto foto që ke quar dënojsh? E di, po jam beqarë! A vë të shumë, qa ka bëgjë, qa ka këtu, një majmun që qeshësh, qa ka këtu? Po jo, shef, jo, nuk është majmunaj. Jam unë lakuriqë. Ja, shkoj. A me tjeti. Shkoj. Këtë mori banane, në ato banane. Mika ne. Shef Kola, që ishe ti, u knaqa? Shkoj se Miri është mirë në ato që kemi për ju. Haj, shkoj këto. Falë, ku shë ti, u e ki Lixi? Jo, jam polici Lixi. Se që kam e unë? Shkoj pak të fotot që ke bërë në ambjendet e punës, shkoj. Ha? Lutem se kam fëmi. Shkoj, edhe kjo aktarja ka fëmi që ta dishti. Po pra ka fëmi, po si mjep të rogën. Qa e bëja? Doon të lekë që t'je pja që t'mjep të lekët. Shkoj ma ditë në punë, futa doon gjepë, s'kisha lekë. Qa t'bëja? Qa t'bëje ku ti? Qa t'bëje ku? Si për tavolinës? Ha? Si për kokës priftit, apo këtu? I, më falj, që është dhe e bazhurat dyme? Janë këta të dy majtë avanit. Në tavane? Me vërte? Po ne këtë shkoga me në kinema për të pas Spider-Manin. E pas gëmi këtu, e, mjën që s'na kene shonë retat në i dite. Gjëtë quna, këtoj që kini bërë ju të dy, dënojnë dhe dënojnë rëndë, mandja. Do të marri masa. Ke shumë të drejtë, Berta. Ke shumë të drejtë, nuk lejon të bërë ato gjëra. Sigurisht. Asë këto gjëra tu. Ua? Asë këto gjëra tu. Kuj ki qëjtu këto ti? Por mu duhet të bishë sa kilit, ishë, shi sa kilit. Ha? Por nuk është e kesh, po thjeshtë kjo foto shi, duke që këto. Si le këto, mëse të rëgoj njeri ju. Ha? Mëse vërët me në fare. Mu më pëlqe kështu se qi. Po ky, më. Ma dje, po deshe ti, unë të morë që sot për shpi. Po ti edhe shumë i vogël. O s'ka gjohë mi se rritëm unë. Hajtë me pimi kafe i e. Hajtë. Miri. Ta kishim dit që ishe ka qikollajt e kisha provu dhe vetë, valla!